Të organizuar për mes rrjeteve sociale, me maska mbrojtëse dhe me pankarta që kërkonin ajër të pastër, banorët e Shkupit protestuan sot për balë qeveris. Situata është alarmante dhe urgjentisht duhet të ndërmeren masa serioze. Unë mendoj se ndotja më e madhe vjen nga makinat dhe duhet që në ditët kur gjendja është më alarmante të ndalohet përdorimi i makinave. Unë sot jam këtu protestoj për ajër, s'ka ajër, s'kam ku të marr frym, marr helm, marr toksine, marr plastika, marr kemikale, edhe gjithçka të keqe që ekziston. Veç gjët mirë edhe ajër të pastër nuk marr. Nuk duhet lejuar vuzitja e makinave të vjetra. Të gjithë i hedhin dhe pastaj të njëjtat makina vinë në Maqedoni. Kryetari i ambasadës së fëmijëve me Gjashi thotë se mbështesin çdo iniciativë që kërkon ajër dhe mjedis të pastër për fëmijët. Mbështesim bojkotimin e mësimit, organizimin e protestave masive. Mbështesim padëgjueshmërinë qytetare për bllokim të rrugëve, me qëllim që të përmirësohet gjendja dhe shpejt të ulet niveli i ndotjes, që maksimumi grimcat PM10 të jenë 75 dhe alarmi të bie pas 2 ditësh ndotje. Nëse kjo gjë nuk ndodh, gjykoj që duhet të shpallet gjendja e zakonshme. Ka disa ditë që prindërit kërkojnë përmes rrjeteve sociale bojkotim të mësimit për shkak të ajrit të ndotur. Bojkotimi është paralajmëruar të fillojë në datë 20 të këtij muaji. Për bojkotimin e mësimit nga Ministria e Arsimit thonë se me kujdes po e ndjekin gjendjen me ajrin e ndotur. Megjithatë, sipas Ministrisë së Arsimit, ndërprerja e mësimit mund të bëhet vetëm me propozim të institucioneve kompetente. Nëse vlerësohet se ajri në komunat të caktuara është i ndotur, sipas ministrisë, nuk përjashtohet mundësia që mësimi të ndërpritet ose më herët të fillojnë pushime dimërore.